Ndalo, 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 ej! Ore, ç'më do të Jo, jam qef. Jeni qef? Po. A, po bën një libër se shumë flet po të shikoj. Jo, burrë, janë këto dokumentat për në ambasada. Formular? Formular të ambasadave. Pse do çash ferën do ikësh? Jo, asnjëherë në botë, pff, të thaftë goja. Po pse? Iki unë nga Shqipëria, 255.000 lekë rrogë, kush i fal? E di sa t'japin ane apo jo? Ha. Na 2.000 euro, thot, he, ik. Ja. Krahaso 255 me 2.000 euro? Jo, qa thua? 25 herë më shumë, Tha pa shoku, ka plas liberalizimi, tha në ambasada, tha dhe ik vrap, tha. Ua, Po, po si liberalizimi? jo, I vizave. Liberalizimi, ti çoj libër, ata t'japin një vizë. Edhe këto i ke gjitha kështu për Po, ambasada? po, fleta librash. Për çfarë ambasade ke? Për Gjermonin dhe Amerikonin. Qa thua Po, po jo? e di që e qova Gjermonis? Jo. Si të gatuim. Libër. Po, libër. Aha. Kurse Amerikonis i qova si të bësh milioner nga Donald Kokdhima. Po, Sa i njeh këta amerikanët ti e jo, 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 I ti hyp taksisti gon mjes për që ambasada gjermone. E që sha bo me u fut majtas unë, polici, e që drejt, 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 e Po ti a drejt. kishe punë majtas? Po, o kolegi thash, po kom 30 vjet që kaloj këne, drejt ose djathta, se ec, drejt, drejt, drejt. Po si ti pikë i thash unë, drejt, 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 futun në unaz, va bjerë në unaz, nga rruga kavaj, që një nga mrapë. Po jo, në momentin që aty ti mund t'i thosh policit, "Ore zotri, kam punë majtas." Vazhdo djathtas, Ore kam majtas punë. thash. vazhdo drejt ose djathtas. Ja. Edhe një herë të më kuptosh. Ha. Do vete në ambasadë gjermane, dua të kaloj majtas. Edhe ambasadën kena për ta çu djathtas. Ore kam punë majtas thash apo jo? Kur vinë socialistët, pushtet ke për të kalu majtas ti. More vesh apo jo? E pari dhe funi. Po çfarë bëre rregullore? Vazhdo, ose drejt, ose futu... Se më faqit. Ta fal, gjinof, kalo majtas, futu, futu. Edhe i të lon taksin ti gon e lash aty i të fut mrena në ambasadun, deli gjermon, gjatë qonë, kështu. Ja, ja i thashun. Ja, ja pre, fiks ja. Ja, ja të shatom, kom ardhe mor vizë. Po, më pa e këshu ai me libra, i dhash libri, urdhrosh, është për ty, thashun, e u futa mren. E më thot kjo grua, tha, si do japësh intervistën, gjermanisht apo shqip? I thash, unë shqip di, i thash, po flas gjermanisht. Po. Kur budalli me tërmen filloi të fol gjermanisht. Qa thua? Po, re. Po pas ka qenë ignorant apo burri? Bil komplet apo burri? Po. Ja suk tuk sing zak sing zak. Niks ja bëjon. Ai pyet prap ti prap. Pyet prap, po që mos më ngel budalla, as po as jo, i thoja niks. Po pse niks, çfarë do të thënë gjermanisht? Varet. Pak suk tuks, niks aktu viks. Niks. Ma bëri pyetje tretë pastaj. Fiks aktu cik aktu tiks. A niks, niks, niks. Kur më thot ajo grua, o budall, ka thënë hik dil për jashtë, s'ma run punë. Puç ma futi keq. Me vrap aty për në ambasadë amerikane ti. Po. Me vrap aty, bo me u fut majtas. Drejt, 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 drejt. O zotri, thash kom punë në ambasadë. E që drejt aty, e që drejt. Drejt ose djathtas? Taksirat i shku për qok Non Terezës, vazhdo lart Skënderbeut prap për qok, shko prap ke Non Tereza, u kishin ardritat, ec prap kështu. Aha, qa ti boj, qa ti boj policit? I thon, shi aeroplani, fupit artullu, nga ti bi tashi, djathtas, faleminderit. U fute. Shkoj në ambasadë amerikane, kom robi. Asnjëri, vetëm unë. E, del ky tellalli. Frakushi kol, tha. Pash jerush. Kish. Shiko se ky s'pas ka ardhë, të futem unë i thash. Si ke emrin ti? Kol Frakushi, i thash. Se dia. Se dia. Në Amerikë ti Gonta kthe kanë emrin mrapsht. Ça thua? Po, për shembull ti je Agron Llaka? Po. Në Amerikë je Llaka i Agron. Po unë i them jam Agron Llaka, ça do Ke marrë fund, s'njeh njeri. Ça thua? Po, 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 e u fut aty mrena unë, tash si si me ia bo qefin kështu, e, Amerika, e, Amerika Irakut, na Afganistani, na, na Afganistani, frika Afganistani. Ajo rrite kështu. Ma bën, e thash, po kujtoj ato llafe që mësoi çuni. Po. E, I like this, I want this, please. A, shkëlqyer. Më pa i kështu, më boni pyetje, tha, kur të ka li çuni ty, më tha. Se shumë, çuni, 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 ta pysh telefon, si se majme. Ha më bab, kur ke le? Si, se di. Pyte çik mamën, pyte. Ha mi gru, kur ka le çuni? Ah, kur ka mjellë qepë Nuria, fiks! Domethënë, kur ka mbjellë qepë Nuria. Kur ka mbjellë qepë Po unë e Nuria. di që qepët mbillen dy herë në vit. Dy herë? Në vit. Paska lind dy herë gruaja? Mirë këtë çun, po tjetrin ku e kam? Ha, po, ku di unë, ndoshta, këtu prandaj s'të kanë dhënë vizë, dhe nuk merr vizë. Po jo më gonë se mor vesh pse s'ma dhanë dokumentet e çova të gjitha tamam. Po ça të, ça të thanë tani, ke ke vënë një vulë apo Jo, çfarë? ma dha, ma dha tamam, tak, na, vulën, tha, urdhëro vizën, mirupafshim. Thanë ty. Kishin shkujt, se lexova shpejt, future, future, future. Ha? Kështu, future. Mos ka thënë refuzohet. Refutu, ju Refuzohet, edhe biles edhe unë po t'isha, do ta refuzoja vizën, nuk Refuzo, po, pse të ma refuzosh? po ta refuzoja vizën sepse nuk. Fal më burr, ta prisha qefin gjë. Po shiko, nuk plotëson disa kushte. Po ç'a kushtesh më zotëri, ai do e gjitha na, të gjitha, ai do të gjitha, Po ç'a do? shiko, jo, problem, e, e para punës një herë që ë, Nuk nuk të kam lutem më si kom hall, më. Ora, nuk- si kom hall. Një vizë. Po prito një sekondë se nuk jam unë. Sa e do vizën? Unë, E, shit herë, sa dush. Qitë herë do? Shit herë. A? Po, Po nga kush e kërkon? nga unë. Nga unë e kërkon? Po. Kush ta tha? Kush mi? Kush aty kush? Po jam. E se kush.